Kua për cilë tani të tjera zhvillime të ditës gjatë ditëve festive e në veçanti me ardhin e bashkëdetarve në vend, bizneset në vend kanë pasur më shumë qarkullim. Për këtë shtim të shitjes, disa për e tyre kanë falenderuar bashkëdetarët të cilët edhe i kanë quajtur shpëtim për vendin dhe bizneset. Ardhja e bashkëdetarëve edhe gjatë festave të fund vitit kanë gjallur vendin e po ashtu edhe bizneset. Kështu thonë disa pronar të bizneseve në vend. Si pas tyre, krahasuar me stinën e verës ku për shkak të gjendjes me pandemi në vend, prezenca e bashkëdetarëve ishte mjaft e vogël. Këtë fund vit ata e gjallëruan vendin. Muhamet Prebreza, njëri nga pronarët e një marketi me produkte ushqimore, konsideron se pritja e vitit të ri në shtëpi e jo në lokale, ka ndikuar që këtë vit të ketë pasur më shumë shitje të produkteve ushqimore. Njerëz kanë ecë në për shtëpi, ashta kanë konsumuar më shumë se të shkon situata normale, kështu me dalë njerëz me shëtitë në për restorana, kështu. Tash në fund vit që ke, kur erdhën, ka po qarkullim më mirë, në përgjithësi. Këtë bizneset kanë punu një, sa me thonë, një dy javë ditë para vitit të ri, kanë punu më mirë. Mehmet Ademi e Idriz Hajdari thonë se është vrejtur dalimi me ardhjen e bashkëdetarëve në treg. Po ka po shqitë më shumë, përja 30-40% si pas mendimin tëmë. Ka pos shite, ka pos një uforia, jo, det, dhe det, ma shumë s'ka pos. Ata vinë djerësin që punon atje, vinë këtu edhe në Kosovë. Edhe është në katë i malë, nëse ata nuk i respektojmë, ose nuk i në shmojmë lartë ata. Në më thonë, edhe respektin maksimum, edhe gjithë shkanë duhet për ta me ba. Edhe nuk mujnë e mi dalë një fjallë popullor që këtu mi dalë haku tyne. Përveç produkteve ushqimore, qytetarët kanë qenë mjaft të interesuar edhe për enë e aksesor për të zbukuruar tavolinat gjatë ditëve festive, thot Shaban Bislimi, njëri nga shitësit në tregun e gjelbër në Prishtinë. Falënderit shumë për bashkëdetarëve, mos më kanë ata nas se di pse dalëm me punubile. Shumë ka pas domethënë rritje të shitjes. Pandemia në vend ka ndikuar që gjatë vitit të kaluar prania e bashkëdetarëve në vend të jetë mjaft e vogël. Megjithatë, ardhja e tyre në fund vit ka ngjallur sado pak ekonominë e brisht të vendit tonë.